Në javën e kaluar ndodhi një ndodhi makabër, te i mase shqetësuese. Na parajushe paraqesim videon, po gjithsesi do e bëjmë në hije për mos shqetësu shikuesit e kësaj videos. Në një xhami prej xhamiave në Francë, një njeri i cili shtiret sikurse don të mëson islamin, i afrohet një besimtarit dhe kërkon prej tij të mëson islamin. Dhe ky me mirë kuptimin e gjerë, me zemërbardhësinë e tij, i ofron mundësi për të mësuar islamin. Dhe e thret me vetin në xhami që t'i tregon se si luten besimtarët, si e kryjnë obligimin e namazit, falje. Dhe ky i cili shtirej si njeri që donte të mësonte islamin, aty duke u fal ky besimtari, e sulmon me thik dhe me 10 herë, 100 herë, e therr derisa e mbyt atë njeri. Kjo pamje, kjo skenë makabra, është manifestim i një urrëties e cila mbjellet tek njerëzit vazhdimisht nga mediat islamofobe, nga ato që top tem, mëngjes, ndrek edhe mbrëmje e kanë sulmin ndaj islamit dhe etiketimin e islamit si fe e terrorizmit. Që nëpërmes kësaj videos ta kupton e gjithë bota që terrorizmi i vërtet është ajo që e prodhojnë këto media islamofobe dhe i mbushin njerëzit me mllëf, dhe ata jo vetëm që e mbysin njeriun, por vazhdon me e therr edhe mas mbytjes së tij edhe me shumë goditje me thik. Andaj me këtë video dhe këtë rast që edhe shteti i Francës kërkoi falje dhe e mor përsipër hulumtimin për kriminalin, për vrasësin, për terroristin, i cili fatkeqësisht ishte me origjinë nga territoret e Ballkanit, nga territoret e ish Jugosllavisë, konkretisht nga Bosnia dhe Hercegovina, një njeri i cili ishte, do thot, slav, ishte serb dhe ortodoks me origjinë, pa fe, ose me fe, e cila domosdoshmë gjithsesi nuk e ka mësuar me bëni gjë të tillë, mirë po mediat islamofobe i mbushin me mblef dhe urrëtie këta njerëz dhe marrin kësi lloj vendimesh, do thot terroriste ndaj njerëzve të pafajshëm, ndaj njerëzve paqëdashës, ndaj njerëzve që vaçelin derën e xhamisë, para kësaj vaçelin derën e zemrës dhe mundohen të ofrojnë udhëzimet e tyre, mësimet e tyre për t'i udhëzuar ata në rrugën e Zotit, për ta besuar Allahun e Madhëshëm dhe për të vazhduar rrugën e adhurimeve ndaj Zotit. Dhe këto raste, kohën e fundit, janë duke u shtu. Edhe them dhe përsëris, si rezultat i mediave islamofobe, të cilat e mbushin me mblef, me urrëtie, do thot njerëzit të cilët nuk e duan islamin ose kanë objektiva tjera në jetë, mirë po këto media i mbushin me mblef dhe ata kalojnë nga jo urrëtie dhe mblefin që kanë në zemrën e tyre në veprime konkrete, ku marrin qafë njerëzit të pafajshëm. Dhe andaj, duke u nis nga kjo, na e shohim edhe një gjuhë të urrëties, e cila thret në linçim, e cila thret në vrasje, e cila thret në masakra, edhe në për mediat tona fatkeqësisht për disa gazetarëve, analistëve, do thot shqiptar, të cilët e kanë halën në sy islamin dhe çdo gjë mundohen ta lidhin me islamin për ta shah, për ta shtrembruar kuptimin e vërtet të islamit, për ta llogarit islamin fe gjakpirëse, fe që do thot e ushqen terrorizmin global e kështu me radhë. E mos flasim për komentet e ndryshme të cilat vijnë të gjitha videot e hoxhallarëve dhe besimtarëve dhe muslimanëve, pa marrë parasysh çfarë teme flasin ata. Edhe nëse është temë e cila flet për kontributin e hoxhallarëve, e islamit, e muslimanëve në ndërtimin e atdheut, në zhvillimin e vatanit, në kujdesin për kombin shqiptar në veçanti. Edhe aty gjejmë vazhdimisht komente që shfryjnë mllefin e tyre, urrëtien e tyre. Do thot atë mosdurim që kanë ndaj tjetrit. Megjithëse këndej shtiren se janë demokrat, se flasin për liri të mendimit, liri të shprehjes, për barazi shoqërore, krejt këto deklarata që jepen vazhdimisht për shumë politikanëve, shumë gazetarëve dhe shumë organizatave të ndryshme,
Kur është pyetje Islami dhe muslimanët, aty nuk respektohet. Kur janë pyetje gratë muslimane dhe mbrojtja e drejtave të tyre si gra, askush nuk reagon. Kur është në pyetje mbrojtja e drejtave të fëmijëve, e në këtë rast nëse janë në pyetje fëmijët musliman, askush nuk reagon, megjithëse deklaratat janë shumë të mëdha. Andaj rasti makabër që ndodhi në Francë është një alarm, një kampanë e cila bie vazhdimisht për të na zgjuar të gjithë neve si shoqëri se nuk ban me e ushqy shoqërinë njerëzit të rinj me urrëtie dhe me lëf ndaj tjetrit. Po, ne mund debatojmë për çështjet e ndryshme, për parimet e besimit islam, për parimet e feve tjera, për parimet e demokracisë, mund debatojmë për shumë gjëra, po me kulturë, me edukat, me hapësirë për të shkëmbyer mendime, për të përplasur mendimet, ama jo të mbjellim, jo të mbushim zemrat tyre me mllëf, me urrëtie dhe pastaj ata të kalojnë në veprim konkret për të vrarë, për të prerë, për të therrë dhe pastaj ajo deklarata e famshme e cila e tha se domethënë është dash gjithë shqiptarët musliman Kosovë me i therrë. Këtë kjo është ajo që domethënë na kemi dro se ka me sjell situatën një ditë për një përplasje të egër, për një përplasje ku do ketë edhe dedhe e gjakut, e pastaj do të gjitemi të gjithë, do të ngrihemi të gjithë që të tejkalojmë situatën, të qetësojmë gjakrat, të thrasim në logjik edhe rezonim, të thrasim në zemërgjësinë, tolerancë, mirë po do të vonë. Edhe andaj nëse dikush vazhdimisht flet për tolerancën fetare, dënshesh nga këto shembuj të shumë që i themi na vazhdimisht se tolerancën fetare e promovon, e ruan, kujdeset për te, e kultivon shumica. Dhe përderisa muslimanët shqiptar kanë qenë shumicë, toleranca ndërfetare ka qenë dominante. Sot, kur muslimanët anashkalohen të gjitha qarqet e shoqërive tona, edhe ato politike, edhe ato ekonomike, edhe ato të medias, edhe ato akademike, e vinë, do thot, ekstremistët, fundamentalistët, ateist, neoliberalist, apo me prapavija tjera, atëherë normalisht tregohet mos toleranca, mos durimin e tjetrit, edhe përfundojnë me kësi lloj të rasteve makabre. Ne lutim Allahun e Madhëshëm që këtë djalë të ri, i cili ishte viktim e këtij domthon diskursi dhe kësaj gjuhe mediatike islamofobe, që Allahu ta mëshiron dhe t'ia pranon shahidllëkun atij, sepse në xhami, pas një punë të mbarë të fshirjes së xhamisë, me abdes, duke u falë, në sejdë, këtë këto sipas neve muslimanëve janë simptomet e një vdekjes së mirë, me gjithë trishtimin dhe shqetësimin e madh që ka shkaktuar tek familja e ngushtë dhe tek popullata muslimane, jo vetëm Francë, po gjetiu. Por ajo që dua të them është se ne lutim Allahun e Madhëshëm që të mos ketë kësi lloj rastesh të ndodhin askund në botë e asesi në vendet tona, dhe nëse ndodhin, e themi ne dhe insistojmë që përgjegjësinë për këtë akt nuk duhet të kërkuar vetëm tek ai i cili e ka bërë aktin, tek kriminali, terroristi, po edhe të gjithë ato që e kanë ushqyer këtë gjuhë të urrëties nëpërmes emisioneve të ndryshme, debateve të ndryshme dhe shkrimeve islamofobe që bëjnë ata. Lutim Allahun e Madhëshëm që Allahu të na vetëdijson dhe të na ruan nga sherri i vetes son dhe sherri i gjitha krijesave që kanë sherr në veten e tyre, nga gjitha kurthet dhe komplotet që bëhen ndaj islamit, ndaj muslimanëve, ndaj popullit tonë, ndaj vatanit tonë, ndaj vendit tonë. Lutim Allahun e Madhëshëm që Allahu të na jap ditë të bardha, ditë të mira, gëzime, harmoni, zhvillim, përparim dhe gara mes nesh të bëhat, kush për nesh do jetë më bamirës, kush për nesh do jetë ai i cili e përhap të mirën dhe ofron të mirën më tepër në vendin e vet, atje ku ai jeton. Allah i Madhëshëm na ruaj nga çdo e keqe. Zoti shpëlbeft. Selamu alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh.